Në një pjesë madhe të bashkive, do fitojmë me diferencë shumë të madhe. Në një pjesë tjetër, që tradicionalisht ka qenë djathës, gara është e hapur. Nuk ka asnjë bashki sot në Shqipëri që s'ka garë deri ditën e fundit. Mendoj që në të gjitha rastet ne nuk do të bijem nën 50. Ky është skenari juaj optimist 50 bashki apo ska skenari realist? Ky është skenari minimal. Ky është skenari minimal, 50 bashki të marra. Mendoj nga 61 që ka vend. Mendoj që nuk do të bijem nën 50, ja të themi 49, është minimumi.